Ja, përkujtoj edhe një herë, ministrit Murati, shifrat të cilat i kemi marrë pikrisht pra në raportin e trustit. Prandaj sot, ato që janë zyrtare, po t'i citoj me numrat cak, 428.899 i kemi pas, dhe më thonë, në vitin 2022, ndërsa sot janë 331.000. Prandaj janë rrëth 98.000 në rrëth 98.000 ma pak. Ndërsa qështja tjetër, sa i përket ligjit për shpime tavan i nderuar ministër, a i ka qenë fatkeqësisht një çmim për të mbrojt monopolet e mdhaja, marketet e mdhaja në Republikën e Kosovës. Ato produkte të cilat ju i kini listu, marketet të cilat i kanë ka 5.000-6.000 punëtor në Republikën e Kosovës, ato dhe pa fitim të shese. Jo pa fitim, po dhe me humbje, sepse ai ka 3.000 produkte. Ndërsa i marketi shkret që është mahal atu, që i ka 30, ato e ke mytë me atë leqë. Sepse ai nuk mundet me mbjetu. Ai nuk mundet me mbjetu në raport me atë oligarë kënë e madhë. Pro fatë mirësisht gjykata kushtetuese e ka mbrojt pra një të drejtë të gjithë këtyre njerëzve me punu edhe me gjallnu në përsa to mahalat me marketet e vogla. Se të hykin që gjylisht në fuqi, këtu markete i këshim pas një 5-6 kompanive të mahe që i kanë ka 2-3.000 punëtor, sepse ato produktet esenciale të ishesin edhe pa fitim, se i ka 3.000 produkte tjera, kupton? Nërso ajnë mahal të unë që është që i ka veç 5-10, që shkoj me bletë, ajnë së mundët mi mbjetu këti ligji, s'ka shonë mi mbjetu, sepse ajnë 3 punëtor i pakun për i sojna. Prandaj, kjo ka qenë një shkelje flagrante dhe fatmirësisht gjykata kushtetuese e ka rrëzu. Në anën tjetër përmendet trustin, po ju e dini sa ka pas të kurrje të investimeve trustit rreth 300 milion euro. Pra 300 milion euro kanë humb në tregje të ndryshme ndërkombëtare, janë zhvlefcu. Por më miru ka që të bëhemi marr qytetarët e Republikës Kosovës, pikërisht se sa më zhvlefcu ju ka rrë vlera aty në rreth 300 milion euro. Pra, po ta përkujtoj të fundit, atë aferën me Kosmontën, që i qëshit ka dy durët me votu, që i afalt njerit 50 hektar, 60 hektar tokë, në amet një investimi strategjik, i vetëmi investim strategjik që i kini bo në këtë guvend Kosovës, i kini fol 5-60 hektar, e këtë im fletë për qështë tjera. Pra ndoj, aferat e juja, telashat e juja, në këtë guvend janë qashtë të mëja, janë ashtë problematike sa që besëm është problem më u përmbledhe njëra për të progresit bëjnë 130 faqeve.